Mbyllja e doganës e kapshticës duke mos lejuar daljen drejtim Greqisë dhe nga ana tjetër distanca mjaft e largët që nga Kakavia bën që emigrantët shqiptar të cilët jetojnë në Greqi të drejtojnë qafthanës për të kaluar në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Sipas emigrantëve rruga shkurtohet në kohë për gati 1 orë 30 minuta, por nga ana tjetër kursejnë edhe para. Po ikni për Greqi? Po. Pse po shfrytëzoni qafthanën dhe jo Kakavia? Për arsye se janë bllokuar. Është bllokuar Kakavia apo është më shkurt që këtë? Jo, mua më shkurt këtë. Është më shkurt. Mua më shkurt mua si person. Ku shkoni ju? Unë shkoj në Pirtis. Pra në Selaniku të pia, për Selaniku apo jo? Po të në Selaniku, zonë Bulgarisë. Sa shkurton krasuar me Kakavijën? Me Kakavijën, gati 200 km. 200 km. Po infrastruktura është më e mirë këte, apo ande? Ande. Që më e mirë. E dini, ka galuar njërës dhe tjerë, keni informacion? A, e se të ligja. Sot po vini për e të parë? Jo, këte kam hyrë, këte kam në talë. Po sa i përket kontroleve dokumentacionit? Të rregullta. Çdo gjë, gjithçka. Kërkojnë dhe këtë. Po, gjithë. Pra kaloni nëpërmjet doganës. Çdo dogan që kalon, të njëjtat dokumentet. Po se arsyeja se është mbyllur dogana ande. Është mbyllur kapshtica. Po. Po nga Kakavia, i bie më larg. Kakavia, unë Selanik vetë ande. Është më larg? Më larg është normal. Sa rrugë shkurton? Nga këtë? Po. Të paktën 100 km. 100 km. Po. Qofse i bie nga ande. Është njëta procedurë për dokumentacionin, besoj. Procedurë, formular, edhe tamam. Keni informacion, ka një kur miq të tuaj për para, kanë kaluar? Po, kanë pas probleme? S'kam dëgjuar në gjë, se di kam. Pra me pak fjalë, ti kur sen të pak një orë gjysmë kohë që nga qafthana? Po. Për gjatë ditëve të fundit, pika e kalimit kufitar të qafthanës ka pasur një fluks mjaft të shtuar, kjo edhe për faktin sepse kalojnë emigrantët që ikin drejt Greqisë. Ata kanë patur mundësinë që të kalojnë me automjetet e tyre, ndryshe nga kapshtica ku mund të kalojnë vetëm në këmbë.